Shikues të nderuar, jemi rikthyer sërish në studio. Është kënaqësi ime t'ju prezantoj një mjekë të mirë njohur, obstetër ginekologe, doktoresh Mimoza Keta. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Faleminderit për tematikën e bukur që keni zgjedhur. Po, do e zbulojmë tani së bashku. Do të flasim për mykun vaginal, doktoresh, një problematikë e tepërt apo jo? Sigurisht. Në qoftë se do t'i referohemi statistikave në gjithë botën, në 4 gra, 3 e kanë kaluar atë simptomatologjin e mykut vaginal. Është një infekcion i thjesht që shkaktohet nga disa kërpudha të cilat jetojnë normalisht në vagin, por në një koncentrim të caktuar që quhen Candida albicans. Në këto raste, në ndryshim në disa kushte të caktuara, që ne do t'i marim të gjitha kushtet më radh, këto marin një mbiritje dhe duke marë mbiritje ato çfaqin sëmundjen e kandidozës, në cila shoqërohet me shenja dhe simptomat e saj karakteristike. Vagina ka një bioflorë të caktuar, asnjëherë vagina nuk është e pastër, që do të thotë në vagin ka koke, ka bakterie, ka dhe kërpudha që jetojnë normalisht në vagin, por ato jetojnë në një koncentrim të caktuar, në një pH të caktuar. pH i vaginës shkon deri në 4.5. Në qoftë se në kushtet të caktuara ndryshon pH i vaginës, atëherë të gjithë këto bakterie marrin një mbiritje, ose në anglisht i thonë overgrowth. To që na dëgjojnë, shumica e din gjuhën angleze dhe kupton që do thot mbiritje. Çfarë ndodh konkretisht? Konkretisht, kandidoza shkaktohet nga disa shkaktar, që janë Candida albicans, që është 99% e pranishme, por mund të shkaktohet nga Candida glabriata, që është një tjetër kërpudh, mund të shkaktohet dhe nga myqe, nga kërpudha të tjera. Cilat janë kushtet që shkaktohet kjo sëmundje, ky infekcion, kryesisht tek personat me imunitet të ulët, që shpesher sëmuren, që shpesher nuk kanë mundësi mbrojtje organizmi i tyre, tek personat që kanë ndryshime të nivelit të hormoneve, si që janë gratë shtatzana, apo te gratë që nuk janë shtatzana, që ndryshon niveli hormoneve në periudhën e mes ciklit, kur ndodh ovulacioni, apo në periudhën para menstruacioneve, kur ndodh përsëri një ndryshim hormonal. Në këto raste, pa tjetër, ky ndryshim hormonal bën që të ndryshoj dhe pH i vaginës. Në rastet e raporteve, marrëdhënieve seksuale të shpeshta, ndryshon pH i vaginës. Në rastet e nivelit të rritur të sheqerit në gjak, që do thot diabeti, ke diabetikët, ka shumë më tepër. Disa rastet të tjera, të cilat janë studime të fundit, janë rastet ku nivelli estrogenit në gjakun e gruas është hormonit, shumë i lartë i hormonit. Nivelli estrogenit është shumë i lartë, vezorja prodhon dy hormone, estrogenët dhe progesteronin. Kur niveli i estrogenit është shumë i lartë, ai nuk lejon rritjen e mykut. Pra favorizon, kjo ndodh te gruaja në laktacion, gruaja gjithënse. Shumë rrallë mund të ketë një atak të mykut vaginal. Por ne po flasim për disa nga kushtet. Megjithatë edhe një higjienë e mirë mund të shkaktoj një ndryshim të pH-it të vaginës. Doktoresha, ju folët për kushtet që ndikojnë drejt për drejt, por disa shkaktar të tjerë që mund të ndikojnë prodhimin e mykut vaginal. Po themi ndonjëherë marrja e tepruar antibiotikëve. Patjetër. Ndoshta këtë pjesë e them. Shpeshherë ka pacientë të cilët drejtojnë tek ne që kanë marrë antibiotikë të ndryshëm, të cilët veprojnë negativisht në bioflorën vaginale, ndryshojnë pH-in e vaginës, dhe në qoftë se një antibiotik që merret nuk shoqërohet ndoshta me një multivitamin edhe me një antimykotik, qoftë dhe oral, atëre neve pa tjetër që mund të çfaqet myku vaginal.
tashti, të them më tepër duhet të theksoj disa nga shenjat kryesore të mykut vaginal. Përse një grua i dallojnë? Po, përse një grua duhet dhe kur një grua duhet të drejtohet tek mjeku ginekolog. Një ndryshim pra i sekrecioneve. Sekrecionet vaginale bëhen më të trasha, bëhen si qumësh i prerë. Pra bëhen më të trasha dhe më të dukshme. E para, e dyta, djenja e një djegje, djegje vaginale, por dhe djegje gjatë urinimit, sepse dhe pjesa e uretrës është shumë afër me vaginën dhe ajo infekton dhe shkakton skuqjen e gjithë. Kemi një skuqje të përgjithshme dhe një fryrje edem të gjithë organit gjenital. Gjithashtu, të tjera janë pruriti ose kruarja. Kruarja është e papërmbajtshme shpeshherë dhe kryesisht ditën dhe natën nuk mund të rinë të qeta, kanë kruarje të papara, shpeshherë gratë lahen, pastrohen, por nuk qetësohen asnjëherë. Mund të vënë re pikat e vogla të bardha në buzët e vogla të vulvës ose edhe pjesën tjetër të gjithë perineumit. Perineumi është pjesa që lidh pjesën e vulvës me zonën e anusit. Gjithë ajo pjesa mund të skuqet dhe të mbush me pika të bardha. Konkretisht unë sot kisha një vajzë të re që erdhi dhe më tha se si e ndjej veten, tha, kam një djegje po më shbushur gjithë pjesa aty. Neve pastaj e diagnostikuam dhe unë do them dhe mënyrën e diagnostikimit. Tjetër janë dhimbjet dhe djegjet gjatë marrëdhënieve seksuale. Nuk janë më komode, nuk janë më raporte të dëshëruara, por djegje gjatë këtë. Atëherë duhet të themi që kandidoza, kjo lloj sëmundje myku pra shqip, nuk është një sëmundje seksualisht e transmetueshme, por edhe mund të transmetohet tek partneri. Shpeshherë gratë vijnë edhe me bashkëshortët ose me partnerët e tyre, të cilët mund të kenë skuqje të kokës së penisit, pika të bardha, djegje, kruarje, të gjitha këto janë shenja të një kandidoze të mykut. Pra dhe djegja në urinim, të gjitha këto të përfshira së bashku, bëjnë atë që ne i themi klinika e një myku vaginal. Por, ajo që lind kryesisht pyetje, dhe nga të gjitha ta që në ndjekin dhe në të gjojnë, thonë, çfarë, do me thënë, si duhet ta diagnostikojmë që ne kemi një... Dalim tek ekzaminimet, për të arritur tek diagnoza e sakt, që më pas të vjojmë edhe emisioni me trajtimin. Pikërisht, doktoresh. Cilat janë ekzaminime që atere, kur vinë tek ju pacientët me një problem të tillë, ju dretoni? Pa tjetër, në qofë se pacientët kanë të tilla shenja, atere ato pa tjetër duhet të kontaktojnë me mjekun ginekolog. Pjesa e parë kryesore është vizita njerë dëgjimi me kujdesi anamnezës, historikut, si ka filluar, çfarë kanë marë, kanë përdorur antibiotik, kanë përdorur gjërat të tjera, janë të sëmur me diabet, të gjitha këto kryen raporte seksuale, të gjitha këto merë në një histori të sëmundjes, si themi ne, anamneza e sëmundjes. Basi marim këto të dhëna, ekzaminimi i dytë, që ndimon shumë mjekun, është ekzaminimi ginekologjik, që do thotë, në përmjet spekulumit, një aparat e shumë të thjesht, konstaktohet vagina dhe qafa e mitrës. Në qofë se është myk dhe me sy, duken pikat të bardha, të cilat veshin gjithë murin e vaginës, vjetre skuqja, vjetre dhe skuqja dhe gjithë pjesës perineale. Ajo që do të avoj diagnozën e plot në këtë rast, gjatë vizitës ginekologjike, është marja e tamponeve vaginale, që do thotë të meren analizat specifike për këtë loj infekcioni. Dua të theksoj që asnjëherë, sepse ka shumë klinika, të cilat i thonë laborator më tepër, meri tubin, shkofute dhe pastaj ma bjerë. Ekzaminimi bëhet nga mjeku ginekolog,
që do të thotë që mjeku ginekolog duhet të bëjë marrje vetë marrjen e materialit atje ku duhet. Dhe pikërisht marrja e materialit konsiston në dy ekzaminime kryesore, që është strishoja e thjeshtë, që po ta shikosh në mikroskop, duket si deg peme, e gjitha si deg peme ky lloj myku. Ka një pamje shumë karakteristike shumë interesante. Bile në një herë, duket edhe me pjesë të, që duket si kur po rigenerohen, si kur po vinë, si kur po lindin, si lythe të pemve. Është ai shtimi që tha aty. Po, ndërsa, pjesa tjetër dhe kryesorja, është kultura ose mbjellja në Shqip e sekrecionit vaginal të marrë nga mjeku. Ky sekrecion mbillet në terrenet të posaçme, shifet dhe konstatohet rritja e mykut dhe më pas bëhet ajo që quhet mykograma, që do thotë çfarë antimykotiku është më efikas dhe më i përshtatshëm për ta trajtuar këtë sëmundje. E përmend edhe një herë që nga antimikotikët kryesor duhet i marri dhe, paci, dhe gruaja dhe partneri, sepse në njërë partnerët mos të kenë as një shenjë, po bëhen bartës të këti myku dhe rifilon sëmundja. Prandaj, për të parandaluar rifilimin e sëmundjes, duhet që mjekimi të bëhet i dyfisht. Dhe ekzistojnë dy lloj trajtimesh. Trajtimi parë, që ne do të themi që është trajtimi shfarosës, e zhdukim infekcionin. Dhe trajtimi dytë, që është trajtimi parandalus, që nuk do t'a lëmë pacientin t'i përsëritet prap ky infekcion. Atëherë, ta zgjojmë pak edhe pjesën e trajtimit, doktor Risha? Në trajtimin kryesor, kryesisht të mykut, përdoren të gjitha nazolet, që do të thotë ekonazol, flukonazol, mykonazol, fentikonazol, familia e antimykotikëve, kryesisht këto përdoren vaginal. Në gjithë botën, sot trajtimi i mykozave bëhet me ovula vaginale. Përdoret një larës ekstern i jashtëm për të qetësuar skuqen, përdoren kremra antimykotik, prap nazole të ndryshme, për lyrjen e jashme të gjithë organet gjenital dhe përdorimi i ovulave antimykotik që do t'jenë me përdorim të ndryshëm. Sot në treg ka ovula një përdorimshe, 500 mg, ka ovula vetëm dy copë që përdoren një në dy ditë dhe e zhduk. Të pasura me fentikonazol, kjo një përdorimshe është me mykonazol, ka ovula të tjera të cilat mund të përdoren antimykotik të tjerë. Krasë kësaj, mund të përdorim edhe një antimykotik oral, si që janë flusenili për shembull, i cili mund të përdoret 3 tableta gjithsej dhe të përdoret oral ose ka formulën e vetë të përdorimit. Patjetër, ka formulën e vetë të përdorimit ose dhe nystatinat që janë shumë të mira dhe të përdorshme. Dikur kishin krijuar shtame rezistente, por sot që dolën më tepër nazolet, nystatina ka rënë pak nga përdorimi. Megjithatë, në mykogram apo shikosh del gjithmonë me 3 pluse. Kjo tregon që mund të përdoren akoma edhe ovulat e nystatinës. Megjithatë, flas për trajtimin shfarosës. Në qoftë se do marrim dhe trajtimin tjetër, që do të jetë trajtimi parandalus, atëherë përdorimi i ovulave me probiotik. Disa muaj rresh mbas menstruacioneve, 5 ditë nga një ovul probiotik vaginal që mban pH-in e vaginës të njëjtë. Ato florën bakteriale. Florën vaginale e mba normal dhe nuk shfaqet sëmundja. Mund të përdoren edhe antimykotik oral 3 ditë në çdo muaj për të ruajtur edhe florën intestinale që të mos shfaqet apo kavitetin oral. Që para në mënyrë, pa tjetër parandalojmë shfaqen e mykut. Po probiotikët nga goja? Ndimoj? Edhe marrja e probiotikëve nga goja ndihmon, por më tepër probiotikët vaginal janë rastin më të efektshëm. Po, po. Neve përdorim probiotik vaginal ka plot, të cilët mund të shoqërojnë më mbrapa trajtimin parandalus të mykut. Megjithatë, meqense jemi në këtë pjesë, shpeshherë
juve jeni vetë në profesionin e farmacistit, mund të drejtohen në farmacin tuaj dhe gra të cilat kërkojnë të marin puar apo lavanda vaginale interne të brëndshme. Sot, së paku nga studimet amerikane, nuk rekomandohet përdorimi i lavandave të brëndshme. Çfarë të bën? Duke përdorur një lavandë të brëndshme intravaginal, neve mundohemi ta pastrojmë vaginën, por flora vaginale çrregullohet, pra ndërhym në mënyrë mekanike në bioflorën vaginale. Duke ndërhyrë kjo higjienë e tepruar, patjetër kjo është një higjienë negativisht e tepruar dhe ndikon negativisht duke na dhënë jo vetëm çfaqjen e mykut, po dhe çfaqjen e vaginozave bakteriale, që janë infeksione të tjera, të cilat shkaktohen nga bakterie, të cilat jetojnë dhe ato normalisht në vagin, janë dy grupe bakteriesh, aerob dhe anaerob, që rriten në pranit oksigenit dhe nuk rriten pranit oksigenit, dhe po ndryshoj pH-i i vaginës, sidomos nga këto lavandat interne, atëherë ato marrin dhe këto një mbiritje kryesisht bakteriet që nuk rriten në pranit oksigenit, duke dhënë sekrecione të ujshme, sekrecione me erë, spesher gratë thonë, vim erë peshki prishur pikërisht. Kjo tregon ka pranin e një vaginoze bakteriale. Doktoresha, është rëndësishme të dim edhe komplikimet e mundshme në rastet kur neglizhohet terapia e duhur. Atëre, këtë shpesher, po, shpesher ka gra të cilat përdorin një ose dy ovula, e ndjen veten më mirë dhe nuk drejtohen më tek mjekët. Kjo është një neglizhencë pa tjetër e cila bën jo vetëm myku, por të gjitha infekcionet vaginale që kanë kapur rrugët e poshme të traktit riprodhues, të ngjiten më lart dhe të kapin rrugët e sipërme të traktit riprodhues, duke dhënë parametrite, pra infeksione të indit kumbështetet, indit lidhor kumbështetet mitra, duke dhënë endometrite, që do të thotë infeksione të pjesës së brëndshme të endometrit, të pjesës së brëndshme të mitrës, duke dhënë salpingite, infeksione të tubave, pastaj riprodhimi do të jetë shumë i vështirë, në qoftë se këto tuba do infektohen dhe nuk do të kenë më të lëvizshmërinë e tyre, duke rrezikuar dhe një shtazani ekstrauterine. Gjithashtu, mundet që të kapin dhe vezoret, duke dhënë adneksite. Ne i themi adneksitis kronika riakutizata shpesher, adneksite kronike, kronicizojnë dhe riakutizojnë sa herë ato fusin duart në ujë, ftohet koha, lagen këmbët, etjere, etjere, dhe fillojnë dhimjet në fund të barkut, shqetsimet, etjere, etjere. Prandaj, rekomandimi që ne duhet t'japim nga ky emision shëndetësor, dhe unë ju falenderoj shumë që ma bëtë të mundur për të folur për këto tema kaq të bukura, është që trajtimin duhet ta marrin rregullisht ashtu siç e rekomandon mjeku ginekolog. Dhe nëse ato vënë re një ndryshim në të gjitha sekrecionet e tyre vaginale, patjetër të drejtohen tek mjeku ginekolog për të bërë ekzaminimet e nevojshme. Doktoresha, unë ju falenderoj si gjithmonë. Jam shumë mirënjohëse që vini në studion time dhe jepni informacione vërtet të dobishme për të gjithë ata që na ndjekin. Faleminderit, shpresoj që na kenë parë, na kenë dëgjuar dhe sigurisht ajo kënaqësia ime do të jetë që ne të sensibilizojmë. Shëndeti riprodhues është mbi gjithçka. Unë mund të them një sekret të vogël, pas emisioneve që ne transmetojmë, më shkruajnë pafund njerëzit për të pyetur akoma më tepër rreth sëmundjes dhe për t'ju drejtuar juve. Kështu që pa diskutim na ndjekin shumë dhe dëshirojnë më tepër të marrin rekomandimet tuaja. Faleminderit juve. Faleminderit doktoresh dhe një herë për praninë tuaj në emisionin Diagnoz. Shikues të nderuar, kemi mbyllur këtë pjesë të dytë të emisionit ton. Ishte një temë interesante me doktoreshën obstetër ginekologe Mimoza Keta dhe ne do të vijojmë emisionin pas hapësirës sonë publicitare. Falenderoj Megafarmën dhe natyrisht Nifty Test dhe Spitalin Amavita.